Shkëm tani në prejnjas për të ndjekur Zotin Balla në takimin e elektoral. Në Qukus, në Kërgavec, ku rëshqitën një sërë shpish, sepse këshu është kur nisin rrugët pa projekt. Dhe nërkoj që pastaj u desh të ndryshoj disa herë projekti, edhe më në fund besoj që është gjedur zidhja për një zidhje teknike të, të projekte se rrugë. Kjo ka qenë situata e larkë qovë si kur në kështë gjithë pandemija në vidin 2013. Sepse e vërteta është që fokus i kërësorë në këto vite ka qenë investimet tek sistemi shëndetësorë. Ne jemi duke investuar aktualisht edhe në spitalin e prejnësit, por t'i dhënë edhe bashkisë prejnës një spital si që ka hije, dhe ndërko që falë angazhimi të kërëministit Rama, jemi në kushtet që sotë kemi siguruar një sasi të mjaftushme vaksinash, që të garantojmë që nga fundi majt të heqim gjitha kufizimet e vendosura nga Komiteti Teknik i ekspertve. E vërteta është që situata e kryuar ka qenë një situat as pak e zakonët. Por Shqipëria nuk u godit vetëm nga pandemia, Shqipëria u godit edhe nga dy tërmete, Ne kemi njërës tanët nga Straniku që i kemi në zonë e Dursit, që janë dëshmitarë të situatës kryuar edhe që janë po aqë dëshmitarë të punës që po bët, për të rindërtuar të gjitha shpite prekur. Edhe pse ne nuk kemi prekur vetë nga tërmedi, po tërmedi ka prekur ekonomin e vëndit, vetëm në budgetin e këti viti janë 285 milion dolar të cilat kanë shkuar për rindërtimin nga tërmedi. Dhe kjo është bashkë me pandemin, arsua e vetëme, që shteti ka qenë më i kufizuar në investimet në rrugë dhe këtu është prekur pa dushim edhe investimi për rrugën e Stravajt që prek pa dushim fshatin Stranik, një fshat shumë i madh ë për nga numri i banorëve, por edhe nga mundësitë që ne duhet i kishim krijuar zhvillimin e kësaj zone. E dyta ka të bëjmë e investimet në infrastrukturën e redit shpëndarës energjisë elektrike. Besoj që bëjmë dë akord që kemi investuar në stranik, do vazhdojmë të investojmë edhe në gjithë pjesën tjetër e stravajt, sepse jemi i zonë që ne e paguim energjinë. Edhe në thështatën, ku nuk pagu dhe njëri energjinë elektrike, në stravajt ma shenë radhen, në stranik ma shenë radhen me pagu. Natyrshëm, investimet në infrastrukturë shëqërohen dhe me politikat dhe programet sociale, qofshin tek pensionet, po qofshin tek këndima ekonomike. Dhe këtu do të dojë ndalesha, sepse në stranik ka qenë një problem histori e ndimes ekonomike, ndaj si pas partive, po jeme për dënë e mërë njimin ekonomike, po jeme për sënë nuk mërë njimin ekonomike. Këto historiera e lënë pas se janë është turp të mërësh me, me këtë lojnë dasie, po një gjë është e vërtetë. Kush mërë të 10.000 lekt vjetra ndime ekonomike në 2013 me rritjen që kemi bër aktualisht me 100000 lek. Pra 10 herë më shumë është ndihma ekonomike sot në Stranik krahasuar me ata që e merreshin para 7 viteve. Edhe 100000 lek nuk është mjaftueshëm, por sigurisht është 10 herë më lart se ajo që gjetën vitin 2013. Fondi i ndihmës ekonomike në këtë komunë është 7 herë më i lart, 7.5 herë më i lart se sa ai që gjetëm në vitin 2013 dhe kjo tregon një lloj vëmendje dhe një lloj kujdesi social që je për qeveria jonë. Përsa i përket pensioneve, unë do të them shumë qartë. Nëse Partia Socialiste e Shqipëris nuk do të kishte ardhur në qeverisin e vëndit në 2013 në 1. anarë 2015, skeme e pensioneve falimentante. Sepse ishte barazuar numri kontributorve në sistemi në sigurime shëqërore me numri në pensionistëve. Nëse bota ka një parim 3 të punësuar me një në pension, ne kishme shkuar në raportin 1.4 me 1, po thuaj se në barazim plot. Dhe nëse nuk do të në vitin 2014, ne nuk do të kishim mundësi ta kishim ditemi sot ku jemi, që kemi rritur me 5% pensionet, do të fusim edhe bonusin uh, si uh, detyrim uh, në trajtën e një page të 13 ose të një pensioni 13, në mënyrë që të arrijmë që ata që janë më në nevoj, fqofshin familje ndihmë ekonomike apo pensionistët të gjendemi pranë. Kto janë çështjet të, të cilat janë reale, cilat njerëzit që i përfitojnë janë të prekshme, por natyrshëm që beteja e 25 prillit nuk është i betej thjesht dhe vetëm përquar për para këto investime, këto politika sociale. Beteja e 25 prillit, kush, kush nuk e kupton, me ka shumë gabim, është për reformën në drejtësi. është e papra nushme që ne të tolerojmë që edhe këtu LSI të marri vota. Vota sot për LSI-n është i votë që i bën dëm Shqipërisë. Vota sot për PD-n çon ujë te mulliri i lirë Medës. Se i pari mullinit sot është boj liri aty dhe ke PD-ja. Sepse është bashku me Saliun dhe e vërteta kështu është dhe kush çon votën sot ke PD-ja nuk është se i bën nuk shpëton Lulin. As PD-n nuk ka asnjë shans sot që të pengoj që partia socialiste në qarkë e Elbasani të marri nëndë mandate. Thire ime është mos u gënjeni nga ta që duhen të blenë vot me para, kërësish nga lësëhia, por mos u gënjeni nga askush. Nuk ka si dushim që i Lirmeta dhe Saliu janë bërë bashkë për të penguar i diramën, për të penguar të shurim për pare të tyre beteave. Dhe si së heqin dorme një model 25-30 vjetë, njeri ven, at, para 20 vite i vinin tritolin shtyllave tensionit lartë, sot pengojnë shtyllat e transmitimit të kontrolit aeror për mësullin avionat. Dhe shqiptare du të kuptojnë që ky model është modeli që ata duon. Edi Rama është pengesa e vetme që nuk kile të marim prap pengë Shqiprin. E kishte sa liberisha Pushtetin. 6 edhe nja 8, 14 vjetë. Dujer president, dujer kërëmis. Ilir Meta e kundur ta. Njerë, dujer kërëminister, njerë er kërë këtar parlament, njerë president. E vërteta është që ne ram d'akord me Lulli në 2017 që të qojmë lësejmë për skap. Po si që ka zakon Lulli smaro asë i erë asë si Nuk e të do të lësejnë atë e për skapë dhe do të qëmë kësa rave bashk me poplin e ndërruar stranikut, bashk me poplin e ndërruar të rajcës, të prejnës e të qukësit. Pra ndaj, dashur, vlezër, motra, to janë zirët më të rëndësishme që ka pas Shqipëria në 30 vjetë. O, do të avashdojmë Shqipërin tonë në rrugën Europiane, o, do këthejmë i prapë ke Saliu dhe të, të, të Ilirmeta. Dhe pas taj njëti muabet, gërdecë, ishte një anar, e tjetëri, e tjetëri më rap. Pra ndaj, partia socialiste e Shqipërisë është e vetë mja parti në këto 30 vite që kur dhe njerë nuk i ka bërë dëmë interesave të vëndit. Êshtë në interesin e Shqipërisë sot që të jabim vodon e diramës. Êshtë në interesin e Shqipërisë sot që të mos ja besojmë timonin e qëvërisës vëndit një gjumashi. Apo i lirë metës. Edi Rama, sot është e vetë shpresë që këtë vënd të heci për para. Dhe pra ndaj vota juaj për partin socialiste në numërin 12, është një vot që i bën në zonës tonë dhe krajinës tonë. Shumë fajnë nderit dhe ju pacat gjithve.